ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Pra si që jeni të njoftuar dhe si që filluam edhe dje, inshallah do ta marrim një seri të re të dersave e që janë derset rreth kuptimit të emrave të bukur të Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo temë është vërtet një pjesë e ndershme, një pjesë e ngritur dhe lartësuar e diturisë me cilën pajiset njeriu. Madje kjo quhet dituria më e madhe, apo el-fiqhul akbar, fiku më i madh me cilën mundet njeriu pra të pajiset në fenë e tij, nga se kjo është bazë mbi cilën ndërtohet kjo fe. Për këtë arsye kanë ardhur argumente të shumta në Kur'an, pra në Kur'anin fisnik, të cilat e përforcojnë edhe më shumë këtë bazë. Pra nuk gjen ajet, thuajse nuk gjen ajet në Kur'an, veç se aty përmenden emrat e bukur të Allahut subhanahu wa taala apo cilësitë e përsosura të përkryera të Allahut subhanahu wa taala. Kjo tregon për rëndësinë e madhe që ka kjo dije kaq e nderuar dhe madhështore. Dhe tregon se çfarë pozite dhe shkallë të lartë ka në fenë Allahut subhanahu wa taala, si dhe tregon se çfarë dobi dhe mirësi të shumta i përfiton ai i cili i mëson kuptimet e emrave dhe cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Por kjo është bazë prej bazave të imanit, shtyllë prej shtyllave të kësaj feje, pra është themel pi themeleve të miletit fesë islame, me cilat pastaj ngriten edhe ndërtohen të gjitha nivelet dhe shkallët e larta dhe madhështore në fenë e Allahut subhanahu wa taala. Dhe si ka mundësi që çështja e njerëzimit të drejtohet edhe gjendja e tyre të përmirësohet nëse ata nuk e njohin Zotin e tyre, nëse ata nuk e njohin krijuesin e tyre, nëse ata nuk e njohin furnizuesin e tyre. Si ka mundësi pra që gjendja e tyre të përmirësohet pa i njoftur dhe pa i ditur, pa pas njohuri rreth emrave të bukur të Allahut subhanahu wa taala, cilësive të tij të përkryera dhe atributeve të tij të plota, të cilat tregojnë për përsosurinë dhe madhështinë e Allahut subhanahu wa taala, dhe tregojnë që ai është i vetmi i cili e meriton të adhurohet. Mirë po, problemi është se, dhe fatkeqësia e madhe është se shumica e njerëzve janë të angazhuar, janë të preokupuar me ato gjëra që janë krijuar për ta, po me jetën e kësaj bote, dhe e kanë harruar qëllimin për cilin janë krijuar, e që është me njoftë Allahun subhanahu wa taala dhe me adhuruat. Prandaj robërit, njerëzit janë nevojtar për me njoftë Allahun subhanahu wa taala më shumë se për çdo gjë tjetër. Pra që është sa me njohë Zotin, krijuesin, sunduesin e tyre, do ai që i drejton çështjet e tyre dhe që i cakton rrezikun, furnizimin e tyre. Ata kanë nevojë për Allahun më shumë, kanë nevojë për Allahun subhanahu wa taala në çdo lëvizje tyre, në çdo çast dhe moment. Edhe kanë nevojë për Allahun subhanahu wa taala edhe për aq sa e lëvizën syrin e tyre, po që është lëvizja më e vogël që ndodh në trupin e njeriu. Pra nuk mund të jenë të pavarur ose të sovran edhe të vetë mjaftueshëm në raport me Allahun subhanahu wa taala, me krijuesin e tyre. Prandaj hisja e robit, kësaj përket pra robrit, nuk mund të përmirësohet gjendja e tyre, nuk mund të pastrohen dhe të liren shpirtërisht veçse atëherë kur e besojnë Allahun, e njohin Allahun dhe adhurojnë Allahun subhanahu wa taala. Për këtë pra hisja e robit, hisja e njeriu sa i përket përmirësimit të vetes së tij, dhe sa i përket domethënë emrave që i meriton edhe përmes cilave lavdrohet, është për aq sa ka hise në njohjen e Zotit të tij. Për aq sa ka hise në veprat e sakta dhe në fjalët e sakta dhe veprat e mira përmes cilave pastaj afrohet te Allahu subhanahu wa taala dhe arrin kënaqësinë e tij. Dhe para nesh, pra se që të njoftuar është libri i autorit, o dietarit njohur Sheikh Abdulrazak el-Badr, Allah e rujt, i cili është verzioni shkurtuar i librit që është Fiqhul Asmal Husna, pa kuptimi i emrave të bukur të Allahut subhanahu wa taala. Pra Sheikhu e ka një libër në verzion më të gjerë, ku i shpjegon më shumë se 100 emra për emra të bukur të Allahut subhanahu wa taala, dhe do thotë gjithashtu shpjegimet e këtyre emrave jo paraprin me disa
i paraprim pa me disa rregulla parime se si do të besohen emrat edhe cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. Mirë po disa prej nxënësave të tij, disa prej kolegëve të tij kanë kërkuar prej shehut Allahu ruaj që këtë libër me shkurtu, po me sjell në version të shkurtër, në version më të vogël, në mënyrë që njerëz pra me pas më të lehtë me lexu, më të lehtë me përfitu, më lehtë do thotë me majt me emrat e bukur të Allahut subhanahu wa taala, se edhe të jetë më lehtë që të përkthehet edhe të publikohet, pra të shpërndahet. Edhe shehu ju ka përgjigj po dëshirës së tyre dhe e ka sjell pra këtë libër në version të shkurtuar, duke i shpjeguar emrat e bukur të Allahut subhanahu wa taala me një shpjegim të shkurtër, dhe duke u mjaftuar në përmendjen e argumenteve për çdo emër, për një apo dy argumente, më shumë nuk sjell shehu siç kena me pa inshallah gjatë dersave tona. Se dhe në fund shehu i përmend edhe disa prej gjurmëve që i lajnë këta emra, sa i përket imanit, besimit dhe adhurimit të njeriut. Prandaj, pra e lutim Allahun subhanahu wa taala që t'jep bereqet ta bekoj këtë libër, po që ka ardhur në version shkurtuar, që njerëz të përfitojnë prej tij dhe që t'i shpërblej gjithë ata të cilët kanë qenë shkak do thot me sjell kështu në formë të librit, po në formë shkurtuar, gjithë ata që kanë ndihmuar në përgatitjen e tij, në publikimin e tij, në botimin e tij, shpërndarjen e tij, edhe gjithë ata të cilët e përkthejnë, po t'i shpërblej me shpërblim më të mirë dhe më të madh në këtë botë edhe në botën tjetër. Dhe emri i parë, cilin do ta shpjegojmë në derset tona, është vetë emri Allah. Po Allah është emër madhështor për emrave të bukur të Allahut subhanahu wa taala, dhe është emri i cili është përmendur më shumë te në Kur'anin fisnik. Po në Kur'an përmendet më shumë se 2200 herë. Po kjo nuk ka ndodhur me emra të tjerë të Allahut subhanahu wa taala. Dhe Allahu me këtë emër i ka filluar 33 ajete në Kur'an. Prandaj disa prej dietarëve kanë mendimin që emri Allah është emri më i madh i Allahut. Pra, siç dihet Allahu subhanahu wa taala ka një emër i cili është emri më i madh i tij, që kushdo i cili e lut Allahun subhanahu wa taala me atë emër, Allah i përgjigjet. Dhe kushdo që kërkon prej Allahut diçka përmes këtij emri, Allah i jep. Për këtë arsye ky emër ka veçori, ka karakteristika me të cilat veçohet edhe dallohet prej emrave të tjerë. Për këtyre veçorive është se ky emër është baza e gjitha emrave të tjerë të bukur të Allahut subhanahu wa taala. Pra është origjina, baza e tyre. Pra këtë emra të tjerë të Allahut i atribuohen këtij emri. Qërsa të Allahut subhanahu wa taala walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Allahut i përkasin emrat më të bukur. Prandaj luteni Allahun përmes tyre, ose luteni Allahun me këtë emër. Pra Allahut i përkasin emrat më të bukur. Këto emra të bukur i atribuohen Allahut, këtij emri. Pra Allah. Prandaj emri Allah i kërkon më dhe mos të gjitha kuptimet dhe domethëniet e emrave të tjerë të bukur të Allahut subhanahu wa taala. Pra tregon për këto kuptime dhe domethënie në formë të përmbledhur. Kurse emrat e bukur të Allahut të tjerë janë vetëm si shtjellim apo detajizim i cilësive hyjnore të Allahut subhanahu wa taala, të cilat pra tregojnë për madhështinë, për sosorinë dhe madhërinë e Allahut subhanahu wa taala. Pra ky emër është si pikë reference ku do thot kthehen të gjithë emrat e tjerë të bukur të Allahut subhanahu wa taala. Është mbosht apo orbit rreth cilit vërtitën kuptimet edhe domethëniet e emrave të bukur të Allahut subhanahu wa taala. Prandaj shpjegimin më të bukur, më të mrekullueshëm, më të përmbledhur që ja ka dhënë këtij emri të Allahut subhanahu wa taala, ose kuptimit të emrit Allah, është shpjegimi që transmetohet prej Ibn Abbasit radhiyallahu anhuma në tefsirin e Ibn Jaririt, Allahu mëshiroft, i cili po Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ka thonë: Allah dhul uluhiyyati wal ubudiyyati ala khalqihi ajma'in. Allah është zotruesi i adhurimit edhe i robërimit përmbi gjitha krijesat e tij. Pra Allahu subhanahu wa taala është ati i cili i përkasin, i takojnë atributet e madhështisë, përsosërisë, madhërisë së tij, përmes cilave ai e ka merituar që të adhurohet i vetmi me dashuri me madhërim, dhe e ka merituar që të veçohet me nënshtrim edhe për ulje. Pa e meriton për shkak këtyre cilësive dhe atributeve të përsosur që të tjerë, pa që krijesat të nënshtrohen edhe ti për ulën Allahut subhanahu wa taala. Pra kjo është për qëllim ubudiyje, me qenë rob adhurues, pra i nënshtruar i Allahut subhanahu wa taala.
Emër tjetër për emrat Allah subhanahu wa taala është emri Err-Rrabb, ose siç e përkthejmë na Zoti. Edhe kjo është emër madhështor i Allahut subhanahu wa taala, i cili do thotë në Kur'anin fesnik në kuptime, kontekste të ndryshme të lloj-llojshme përmendet më shumë se 500 herë. Po siç e dimë, Allahu subhanahu wa taala librin e tij e ka filluar me këtë emër, Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Pra hamdi lavdia i takon Allahut subhanahu wa taala, Zotit të botëve. Po ashtu Allah subhanahu wa taala thot: "Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi Rabbil Alamin." Thuaj, namazim, kurbani im, jeta ime dhe vdekja ime janë vetëm për Allahun, Zotin e botëve. Po zotrusin, Zotin e botëve të këtë këtij universi. Çfarë është kuptimi i fjalës emrit Allahut Err-Rrabb? Err-Rrabb do të thonë dhu rububiyeti ala khalqihi ajma'in, ai që e zotron rububien për mbi krejt krijesat e tij. Pra rububien, qëllimi është që është Zoti i tyre, zotruesi i tyre. Po e zotron duke i krijuar ata, duke i sunduar, duke i drejtuar çështjet e tyre, duke i rregulluar ato e kështu me radhë. Dhe ky emër është prej emrave që tregojnë për ne për më shumë se një kuptim. Po ky emër tregon për disa prej kuptimeve dhe domethënieve. Madje ky emër kur vjen vetëm, po brenda kuptimeve dhe domethënieve të tij i përfshin të gjitha emrat e tjerë të bukur të Allahut subhanahu wa taala dhe cilësitë e tij të përkryera. Po kur vjen vetëm përmendet Err-Rrabb, Zoti, brenda kuptimeve dhe domethënieve të këtij emri përfshihen të gjitha emrat e bukur edhe cilësitë e përkryera të Allahut. Për këtë arsye Ibn al-Qayyim Allahu mëshiroft thot: "Inna ar-Rabba huwa al-Qadiru al-Khaliqu al-Bari'u al-Musawwiru al-Hayyu al-Qayyumu al-Alimu as-Sami'u al-Basiru al-Muhsinu al-Mun'imu al-Jawad." Err-Rrabb, po Zoti është i gjithfuqishmi, krijuesi, zanafillsi, formëzonsi, pra ai që jep trajt krijesave, i përhershmi, i gjallë, i përhershmi, i mbajtësi i gjithçkaje, i gjithdijshmi, i gjithdëgjuesi, i gjithshikuesi, bamirësi, begatuesi, pra ai që jep dhunti dhe begati krijesave të tij, dhe bujari. Pastaj thot el-Mu'ti el-Mani', dhënësi dhe privuesi, ad-Darun Nafi, pa dëmprursi dhe dobiprursi, el-Muqaddimu el-Mu'akhir, ai i cili i shtyen pra robërit e mirë, besimtarët e mirë drejt xhenetit dhe vepra të mira. El-Mu'akhir, ai që i lën tjerë pra mbrapa, edhe nuk i shtyn ka xheneti mirë, po i lën mbrapa pra në vepra të këqija dhe në xhenem. Allah na rut. Alladhi yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Është ai i cili e shmang ose e shpijen në devijim në humbje kënd dëshiron dhe udhëzon kënd dëshiron. Wa yus'idu man yasha wa yushqi man yasha. E bën të lumtur atë që dëshiron edhe e lën në mjerim, pra e bën të mirë atë që dëshiron. Wa yu'izzu man yasha wa yudhillu man yasha. E jep krenari, e ngrit dhe e lartëson atë që dëshiron dhe për ul edhe nështron atë që dëshiron. Ila ghayri dhalika min ma'ani rububiyyatihi allati lahu minha ma yastahiquhu min al-asma'i al-husna. Thotë edhe tjera prej kuptimeve dhe domethënieve të rububiyes së Allahut subhanahu wa taala, të zotrimit të tij. Por rububia që i përket Allahut subhanahu wa taala, edhe për shkak të kësaj rububie thotë ai meriton pra që të quhet apo të mërtohet edhe me emrat e tjerë të bukur që i ka Allahu subhanahu wa taala. Për emrat e Allahut subhanahu wa taala janë edhe emrat Err-Rrahman u Err-Rahim, i gjithë mëshirshmi, mëshirploti, siç përkthehet pra në gjuhën shqipe. Këta janë dy emra madhështor të Allahut subhanahu wa taala që përmenden shpesh në Kur'an. Allahu subhanahu wa taala, pasi që e dim, përmes këtyre dy emrave ka fillu Kur'an, nënën e Kur'anit, pra surën Fatiha. Edhe këta dy emra Allahu subhanahu wa taala i ka bë titull, ose i ka bë titull pra adresë të udhëzimit dhe sqarimit që e ka zbrit të krijesat e tij. Dhe këtyre dy emra Allahu subhanahu wa taala ka bashkangjit fjalën para së cilës nuk mund të qëndroj shejtani, pra nuk mund të fjalë që nuk mund të bëj ballë shejtani. Dhe siç e dim pejgamberi Allahut Sulejman alayhis salam me këta dy emra ka fillu letrën që ja ka dërguar Belkisës. Po ashtu Xhibril alayhis salam, pra siç e dim ka zbrit çdo sure që ka zbrit për surave të Kuranit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka fillu me këta dy emra, po me fjalën Bismillahir Rahmanir Rahim.
secili prej këtyre dy emrave tregon edhe është argument që mëshira është cilësia e Allahut subhanahu wa taala. Pra e pohon edhe vërteton mëshirën si cilësi të Allahut subhanahu wa taala. Po Err-Rrahman e ka kuptimin ai i cili rahmeti, mëshira është cilësi e qenjes së tij, e vetes së tij. Kurse Err-Rrahim është ka kuptimin që Allah është i mëshirshëm me robërit e tij, pra i mëshiron robët e tij. Po Err-Rrahman tregon për mëshirën si cilësi e qenjes së Allahut, kurse Err-Rrahim mëshirën me cilën Allah subhanahu wa taala i mëshiron robërit e vet. Dhe në këta dy emra kemi argument për sosurinë e mëshirës së cilësitë të Allahut subhanahu wa taala dhe sa e gjerë edhe e madhe është kjo mëshirë. Nga se të gjitha gjërat që janë të dobishme, që janë të ndashura, që sjellin gëzim, lumturi, cilat sjellin hajrati, mirësi për krijesat, qoftë në botën e sipërme, po në botën e lartë të banorët e qiellit, qoftë në botën e ulët, po të banorët e tokës, janë si rezultat edhe gjurmë i mëshirës së Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu të gjitha ato gjëra cilat Allah subhanahu wa taala i largon pe krijesave të tij, pra gjërat e urryera, gjërat do thon dënimet, ndëshkimet, gjërat e frikshme, të rrezikshme, të dëmshme e kështu me radhë, janë si rezultat dhe gjurmë i mëshirës së Allahut subhanahu wa taala. Nga se askush, por aq Allah subhanahu wa taala nuk i sjell krijesave të mirat e tyre dhe askush përveç tij nuk ja largon do thon të këqijat edhe gjërat të dëmshme. Për këtë arsye Allah është Err-Rrahimin, më i mëshirshëm i mëshiruesve. Për emrat e tjerë të Allahut subhanahu wa taala janë edhe El-Hajju El-Qayyum, i gjalli, i përhershëm dhe mbajtësi i gjithçkaje, që kemë shpjeguar inshallah më poshtë. Këta dy emra janë përmendur në Kur'an së bashku në 3 vende. Pra e para, siç e dim, ka në ajetul Kursi, ku Allah subhanahu wa taala fillon ajetin thot Allahu la ilaha illa huwa el-Hayyu el-Qayyum. Allahu nuk ka të adhuruar meritor përveç tij, e ai është El-Hayy, i gjalli, i përhershëm, El-Qayyum, mbajtësi i gjithçkaje, i çdo gjëje. Ajeti i dytë ka ardhur në fillim të surës Al-Imran. I ngjashëm me këtë, Allah subhanahu wa taala thot Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa el-Hayyu el-Qayyum. Alif Lam Mim, pra Allahu është ai që nuk ka të adhuruar meritor përveç tij, dhe i cili është i përhershëm dhe mbajtësi i gjithçkaje. Edhe vendi i tretë, ose ajeti i tretë ka ardhur në surën Taha, ku Allah subhanahu wa taala tregon për ditën e Kiametit, thotë wa'anatil wujuhu lil hayy al-qayyum, dhe fytyrat e krijesave do të përulen para të gjallit, përhershmit dhe mbajtësit të çdo gjëje. Pra emri Allah subhanahu wa taala El-Hajju e pohon dhe vërteton jetën si cilësi të Allahut subhanahu wa taala, dhe kjo është jetë absolute, është jetë e përkryer, e përsosur, cilës nuk i ka parapri inekzistenca, edhe nuk e pason zhdukja, vdekja edhe tretja. Po ashtu këtë cilësi të Allahut subhanahu wa taala nuk e përfshin ndonjë emet, ndonjë do thot mangësi apo cen. Allah subhanahu wa taala është pra i lartësuar dhe i lavdëruar mbi çdo tmet dhe mbi çdo gjë që tregon mangësi. Kurse emri Allah subhanahu wa taala El-Qayyum e pohon cilësinë El-Qayyumiyya për Allahun. Çfarë do të thonë El-Qayyumiyya, kjo cilësi Allah subhanahu wa taala apo emri Allah El-Qayyum? Kjo tregon se Allah subhanahu wa taala qëndron vet, por nuk është i nevojshëm për askën me qëndru, mirë po tjerët kanë nevojë për Allah subhanahu wa taala, krijesa të tjera, edhe Allah i mban ato. Por është mbajtësi i çdo gjëje, gjithçkaje në këtë univers. Dhe këta dy emra, pra El-Hajju El-Qayyum, janë emra që i përmbledhin gjitha kuptimet e emrave të bukur të Allahut subhanahu wa taala. Pra gjitha cilësitë dhe atributet e krijuesit kthehen te këta dy emra. Po cilësitë që kanë të bëjnë me qenien e Allahut subhanahu wa taala, apo që quhen as-sifatu adh-dhatiyya, cilësitë e qenies të Allahut subhanahu wa taala, siç janë dëgjimi, shikimi, dora, dija e kështu me radhë, gjitha këto i referohen emrit Allahut El-Hayy. Po përdejsa Allah subhanahu wa taala është Hayy, atëherë do të mi pas to cilësi, përdejsa është i gjalli përhershëm, do të mi pas to cilësi të qenies. Ndërsa cilësitë e Allah subhanahu wa taala veprore, po me cilat vepron, që quhen sifatullah el-fi'liyya, që është krijimi, furnizimi, bamirësia, po që jep të mira robërve të tij,
dhënia jetës, dhënia vdekjes e kështu me radhë, gjitha këto kthehen edhe referohen emrit Allahut El-Qayyum. Nga se ai është pra El-Qayyum që thamë i mban krijesat e tij. Për këtë arsye disa prej dietarëve e kanë mendime kanë shku ka mendimi që emri më i madh i Allahut subhanahu taala, i cili qysh më lart nëse e lut Allahun me të përgjigjet, i përgjigjet lutjes tona dhe nëse kërkon Allah t'jap, janë këta dy emra së bashku. Po kur e lut Allahun me këta dy emra së bashku, dhe Allah dhe më mirë, inshallah në dersën e tashme do të vazhdojmë të shpjegojmë emra të tjerë të Allahut subhanahu taala. Allahu di më mirë, Allahu a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah do të lexojmë pyetjet e sparit që kanë ardhur.